duhet kujtohemi se tërti atletik është lomi barres dhe asë njeri nuk e pretendim. Por, në ato një e pëtëkjes mund t'ishe gjithë se sili prej nesh, sepse ne, vim nga Roma, jemi emigrant Roma, lidhje emigrant e Shqiptar i Liria, bashkë me shoqatën në Tjanari dhe me shoqatë atjera, vendosi se ta krye heshtjen. Ka marveshe e qeverisë italiane me Romano Prodin me qeverinë e shqitur shqiptare të majt në atë kohë, po e qeverinë e shqitur sot e tja nuk ka dalim qeverinë e majt, qeverinë e tja ata u veqin bashk a i shka votur i Lirmetën dhe i shka votuar Berishën rife në përbare kër nuk shkojnë d'akord për Berishën dhe Metën u veqin bashk sepse i ba ta bashkohen sepse i bashkohen ajo që kër ne pim kafen dhe ngellet kafja në fyt, tu është problemi jonë dhe ne duan që t'ju themi gjithë dhe jo për t'ju shqetsuar, se ju kërkojmë dhe falje këtu, por në ratë patë kujtojmi se ata njerës i zinështi ne, dhe me që manifestojmë asë njeri për nesh nuk punon në i zyrë, nuk jemi burakan, në që pëse shifti këtu jemi punëtor, që jemi mjes, edhe ne për ta marrët kafe duhet djetë sisin e t'punojmë, kështu që t'gjithë bashkë, ne nuk duham o tranë tonë, ne nuk duham gërdes, ne nuk duham nëmë gjanarë, ne duham të punojmë, duham të jetojmë, duham të kërkëm treta tonëma, nuk duham manifestime qeverisë, se lëvizje e nga toshë, se për të ka nevoj Shqipëria, nuk ka nevoj Shqipëria për lëvizje qeverishë, se lëvizje dhe qeverive, e lëvizje dhe partive kemi bërë, dhe jemi mjeshtë fa për ti para të lëvizje. Berlusconi, kur duham kullat gjemele, kullët binyake me zjarit i të mbredhi 20.000 veta në Romë. Nësa 200.000 veta protestuan paralelisht kundër luftrave, kundër vrasjes Afganistanëve, kundër vrasjes Irakenëve, se dhe ata janë njerës, nuk mbrojnë drejtet me racizëm, nuk mbrojnë drejtet duke thanë kanadu katundarë në Tiranë, nuk mbrojnë drejtet duke thanë që jebë ku të reqkalin si shkruajnë akademikët tanë, romancierë të mbrejnë. Po, duhet t'i papkishin kodës dhe të përdojmë drejtësi pra ta që mu për jetëm të dojmë për drejtësi drejtësi, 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 drejtësi. Falendarojmë në këtë manifestim e t'i kam të amë të kemë Thalia. Falendarojmë Sonila Lushaj, që amë të kam Bergamo, ka lëmë fëmijë një vjeqë, por se që e ndjehu, që të se Persona, ne kur nuk dhe të nardhojnë, për ne dhe kërkojmë gjithmojnë drejtësi, vetëm drejtësi, për në janarën mbasfaroni, sepse me datën në janarë, ne dhe të bashkojmë jo keqë, me cina dhe mirat të tjerë, se se dhe përnojmë me të gjithë Shqipërinë, për të bashkuar, për të thanë popullit, nga poshtë, dhe kërkojnë drejtësi në Shqipëri, pas të dhëllën qarat tira si të dhëllën medialin tëmë, që unë e Ti premtojmë që do t'jemi kratë tyre për të mbështetur procesin nga pikpamja gjerarkike, jo nga pikpamja juridike. Avokat të vazhdojmë punë tyre, ne duhet për impresion që të ndikojmë sa do pak në procesin që zhvillon. Jo pashtë në gjithë dhe herë, rafogës e këni ardhë të tukë, sepse është mirë me kujtu njërzit, edhe pse nuk i kina gjohë, Shumisa fejnë e shkëto nuk i ka pas ashtë kujgjata viktima, për të kënë se janë njërë si puna jënë, duhet me kujtu, sepse fundi fundit atës ka kënë që i rrugësh, apo zëgërë, që me dekë,
Po janë njerëz. Njerëz si puna jonë. Sepse shumë mirë mund të ishim kënë edhe ne aty. Po të ndonë ata, po së kujtume ne për diket. Kush do të kujtohet për ne atëherë? Po tha që do të më mlallë, edhe duhet për me thonë këtë në pushtetarëve aty ku janë, që ne nuk kina qaj, apo kalina që i mojnë ata përdoret, apo mica, shpirake, po në njërës, kina njënja, dhe nuk kina copë mishit me dysy, që me thonë, hajde të losim e këta, me lujtë top, po në njërës, edhe kështë të thosha gjithë kusha njëri këtu, kusha vetë njëri, bashkohet edhe thonë fjallin e vetë, sepse nuk mundet me nëjtë hu, që një hu gardhin, edhe me pritë dresa të thehet, apo me pritë dresa të desin. Po jo ma mjem, ne duhet me vepru. Ka njështë këtu, me shtesh, që thujnë akot, kohë një... Tani, japë e fjallën Pjetri nga Dezha, i cili vjen nga Roma, ka në familje në Roma për të ardhur në këtë manifestim, isha gjatë të Siliria, lidhemi nga dhe Shqiptar, dhe diçka pozitive që kemi ndërtuar në emigrantët, ka qënë se nuk e kemi pytur asnjën njëri tjetërin, se nga cili qytet është Shqipëri, qëfar feje ka, a shi bardha, a shi zia, a shi kuqa, a shi verd, a shi burra, a shi grua, kemi ndërtuar diçka të përbashkët, duke menduar që mi njës se tokë edhe më t'i kërkojmë të rejtas më mirë kërëmi bashkë. Pjetri me njërzit e kalmetit dhejës kanë meritën, se në vitin 2000 në mars, u blokua Sheshi Republika i Romës, pa lejën e policisë, policia në atëko nuk donë të tjep të lejë, aty ka qënë kurajë e emigrantëve të Romës, kur në orën 5.10 të datës 24 mars, të vitin 2000, kabineti kërësurës Romës i policisë, kërësënohë i tha, në rrasë se ju manifestoni të dyshen gjithë në Tiranë, unë konsultova dhe me pjetër dhe me burat, si me dhe shqiptare që ishin regull me dokumenta, për luftonin për tjerët, dhe ta thamë, Vladimir, kjo është rruga e rezistencës, të rezistojmë, se pa nuk dhamë një shembul që ne kemi forës i këllën vetat, ta gjithmonë do në shtypin dhe a i manifestim bërë që të vini njësë mrava, sepse panë konkretisht, ja fjallën pjetër pjetër. Vlezin e motra do t'fal një për emocionet, sepse nuk ashtë një ditë si gjithë ditë tjera kjo ditë. Se 28 marsi në kujton një tragedi jashtë abonisht malle që ju ndodhi shumë vlezin dhe motrave tonë në ndetë. Por me këtë rast, desha t'fal një thirdje dhe t'shkoj zoni nëll dhe manëll. Shtetësve shqiptarë dhe qeverisë shqiptare që gjithë të emigrant që jetojnë në letë huj tash 20 vjetë, nuk u gjetë asë një president, asë një kryeminister, asë një minister, asë një drejtor të shkojt i takoj edhe në pysë për halët e tyne, si e kalojnë, a punojnë, a jetojnë, a hanë, a poshanë. Edhe kjo do tjetë një sinjal i fort që të anizhojnë të gjithë, se emigrantet janë leva kryesore ekonomisë shqiptare. Pra, plus kësaj, desha të përmen edhe një fakt tjetër, se të gjithë emigrantet shqiptarë kanë kaluar male dhe dete për të kërku një copë bukë. Edhe me këtë rasë e së të votët dhe vazhdojnë ala dhe vazhdojnë të punojnë në lepuj për një jetë më të mirë. Falerojnë gjithë familjet e viktimëve që e marrë bje, sot janë të kërshë në qasë liria emigranti shqiptarë që ka qenë në Romë. Falerojnë presidenti në kësaj shënqatë e zotin Vladimir Kosturi, gjithashtu edhe sinjorën Sonila Lushaj që vjen nga Bergamo, që është një zonë shumë në rume, që në ka përkara gjithë një me fjallë të saja, gjithashtu Lega Mengen, që është një aktivist i shuar i shënqatë e Siliria, emigranti shqiptarë, vjen nga ullë zë Burelit, për funit falderoj zonë Astrid Kosturi, i cili me përbëndarin e ti dhe ka mullin të në Tiranë, gjithashtu edhe në përmjet internetit që ka punu ditë natë pa u lodhur për të dhënë lajmet më të freskët të aktivitetit të kësaj shënqate nga Tirana.